Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëmadhit. O ti që jep mirësi me dhënien tënde, o ti që respekton me bujarinë tënde, o ti që shfaq bujarinë me butësinë tënde, o ti që je madhëruar me fuqinë tënde, o ti që ke caktuar me urtësinë tënde. O ti që sundon me sistemin tënd, o ti që rregullon me diturinë tënde, o ti që shlyen mëkatet me butësinë tënde, o ti që afrohesh me gjithë lartësinë tënde, o ti që lartësohesh me gjithë afrimin tënd. Ty nuk të mungon asgjë, e ti nuk ke nevojë për asgjë, o ti që nuk ka zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ya Rab. لم تعف عن ذنبي.